Mirëmbrëma dhe përshëndetje mia më të përzemërta. Mirënjohje të pakufishme për të gjithë ju miq që çdo javë, çdo të hënë, mblidhi në këtë shesh, mblidhi në kuvendin e vërtet të qytetarëve shqiptar guximtar. Por një mirënjohje të pakufishme le t'u shprehim ne atyre 10 mijëra qytetarëve që me uraganin e fuqishëm të lirisë dridhen thelet e regjimit të organizatës kriminale të Edi Rams të premten që shkoi dhe shndruan zërin e shqiptarëve guximtar në jehonën më të fuqishme botërore. Mirënjohje të madhe mediave shqiptare dhe atyre ndërkombëtare për mbështetjen e jashtëzakonshme të kauzës tonë pas qyrimin fantastik të kryengritjes tonë paqësore. Sonte unë kam një mirënjohje dhe përshëndetje shumë përzemërt për herojt e kryengritjes paqësore të 17 prillit, Klement Çuçka, Bujar Tusha, Henri Shaplo, Mirvet Toçilla, Sembici, të cilët qëndruan si luaj ndaj torturave njerëzore shtazarake që kriminal me uniform kryen ndaj tyre në qelitet e komisariateve dhe u mbajten sot në burg pas një provë, pas një fakt nga prokuror dhe gjykatës kapo dhe peza militant të verbër partjak. Ata janë ndërgjegjja jonë, janë frymëzimi ynë, lirimi i tyre urgjent nga burgu është betejë jonë. Një përshëndetje të përzemërt edhe për guximtarët e pamposhtur Iqbal Domi, Gentian Tuga, Ernest Kapo, Preng Lala, Edison Shyti, Bardyl Ndou, Sokol Bayraktari e të tjerë të cilët u torturuan në komisariatin nga bandit me uniform, por qëndruan të pamposhtur. Të dashur miq, ditën e premte Shqipëria dhe Europa pan madhështinë e kryengritjes paqësore të opozitës së pamposhtur, më të pamposhtur në Europë kundër Edi Rams, kreut të narkoshtetit parë dhe të vetëm në kontinent, kryeministrit të vetëm që bën ligje për të mbrojtur vjedhjet e tij, qeveritarit kampion në botë në përdorimin nga mëngjezi në darkë të tokë fjalshit me të cilin ka lindur në gojë, gjiriz dhe hale dhe gjiriz kurth mos i dalin nga goja. Por ditën e premte, shqiptarët dhe miqtë e tyre, kudo në botë, u përballan me pamjet më të shëmtuara, me pamje që të kujtonin sulmet e Asadit mbi popullin e tij, me pamje që të kujtonin sulmet kimike të Saddam Huseinit dhe genocidin ndaj kurdëve, me pamje të qytetarëve të mbytur nga helmi, pamje deputetësh që dërgjeshin për tokë të asfiksuar me spraj toksikariu të hedhur nga kriminal të paftyrë. Mirë po këto pamje që qarkulluan të premten në Shqipëri dhe në mbar botën nuk ishin as nga Siria, as nga Iraku. Ato ishin nga Shqipëria në zemër të Europës, një sulm shtazor i urdhëruar nga kreu i narkoshtetit, biri bllokmenit Xhelat Edvin Kristaq Rama.
dhe i ekzekutuar nga ushtarët e tij të verbër, Besfor Kimiku, Skënder Balluku, Sokol Bespreri, të cilët morën përsipër të helmojnë qytetar kërngris paqësor me lëndë nga më të rrezikshme të helmuese. Ndodh që në Europë bëhen protesta. Ndodh në Francë, në Bruxelles dhe kudo. Ndodh që këto protesta t'jenë ndonjëherë dhe të dhunshme. Kemi parë të gjitha pamjet dhe institucionet të dëmtuara, dyqane private që digjen, madje edhe grabiten, por kur nuk janë parë në Europë pamje ku protestuesit të dhunohen ashtu si që dhunohen qytetarë shqiptar ditën e premte. Dhe sikur mos mjaftoi kjo, protesta e spremtes, ashtu si dhe të tjerat, nuk pati as një përdorim dhune, as një ushtrim dhune nga protestuesit paqësor. Në momentin që unë përfundova fjalimin, narkokriminal, policë me uniformë janë lëshuar si kafsh, si shtaz kundër protestuesve, jo sikur t'ishin shqiptar apo njerëz në fund të fundit, po sikur t'ishin hasmi me rrezikshëm i këtij vendi. Po pse kjo dhunë e narkopolicisë dhe banditëve të saj? Sepse Edi Rama, Besfor Kimiku, Skënder Balluku, Sokol Bespreri, e tjerë, me vetdije të plot, helmuan qytetarët të kapur nga një frikë të mërshme në shpirtin e tyre të zi. Ne ishim protest, dhe po protestonim. Çfarë kërkonim ne? Natyrisht, ne kërkonim largimin e Edi Ramës, si armiku me egrën historinë e kombit pas Enver Hoxhës. Ne protestonim kundër rritjes së çmimit të naftës. Protestonim kundër fasës elektorale. Protestonim kundër rritjes çmimeve, varfrimit të shqiptarëve. Protestonim kundër bllokimit të drejtësisë nga Edi Rama me 83 mandate krimi për të mbrojtur vjedhjet e tij dhe të Lumi Ballukut. Ne ishim protest kundër pengesave të mëdha të integrimit në Bashkimin Evropian. E para herë kjo. E para herë që kjo ëndër shekullore e shqiptarëve është dhënë në rrezik të tillë nga vjedhjet e Ramës dhe Ballukut që nga viti 1991. Miq, ne ishim protest për pagat e ulta, për pensionet më të ulta në rajon dhe më qesharake, për apartamentet mollë ndaluar që asnjë çift i ri nuk mund t'i blejë, për ndërtuar familje dhe tasmën e tij në këtë vend. Ne ishim protest kundër shpopullimit, pra ne ishim protest për çdo shqiptar. Për ata shqiptar që kanë guximin të dalin në protest, por dhe për ata që nuk kanë guximin dhe nuk pajtohen me situatën e tmerrshme. Ne ishim protest për të gjithë ata të cilëve u kërcënohet sot kafshate e gojës. Ne ishim protest si zëri ndërgjegjës shqiptarëve, që sot më shumë se kur po kushtron për ndihmë, sepse kombi është në situatë të rrezikshme. Shqipëria po përballet me një katastrofë demografike që nuk e ka njohur prej shekuj me radhë. Shqipëria përballet me një krizë ekzistenciale për shkak të zbatimit të politikave të Vaso Çubriloviçit nga Edi Rama në Shqipëri. Për herë të parë në historinë e vendit po shtrohet pyetja për Shqipërinë, do jetë apo nuk do jetë. Dhe për këto arsye, për arsye se protestuam, për arsye se ngritëm zërin,
Për arsye se refuzuam frikën, ne u sulmuam shtazërisht, me granata e pluma gome, me helme me spraj ariu. U goditëm, u trohoqën zvarë, si kur t'ishin popullin shtypur i Iranit, i Siris apo Irakut. Por kjo të dashur miq, na thot një të vërtet të madhe. Ne u dhunuam ditën e premteve. Ditën e premte, për njëjtën arsye pse Asadi, Aidullah, dhunojnë popullin e tyre. Sepse ata kanë frikë dhe bëjnë vetëm nga frika. Frika e Edi Ramës është arsyeja e sulmit që na u bën të premten. Kjo frikë, ky alarm që nxit dikët helmoi popullin e tij, është vesh se karburant për zjarrin e misionit ton në shpëtimin e Shqipërisë. Por njëkohësisht kjo frikë, ashtu si me të gjithë diktatorët që përmenda, është shenja dalluese e kapitullimit tyre. Ne nuk dorëzohemi. Dita e premte ishte një fitore për ne, sepse ekspozuam frikën dhe tmerrin, ligësinë e pafundme dhe panikun që ka kapur Edi Ramën nga kryengritja jonë. Ne nuk dorëzohemi. Protestën e ardhshme, përgjigja jonë në kryengritjen tonë paqësore do t'jetë proporcionale. Bandit, ndigjojeni, me dhunën e pajustifikuar që na u bë. Përgjigja jonë do t'jetë proporcionale me një kryeministër, kryetar të një organizate banditësh,